Në strukturën e kristaleve metalike, ionet janë të paketuara së bashku sa më afër që të jetë mundur. Zakonisht, secili prej tyre është i rrethuar nga 12 ione, 6 prej tyre janë të vendosur në të njëjtin rrafsh, me 3 të jenë mbi atë rrafsh dhe 3 poshtë rrafshit. Kjo radhitje reflekton në paketimin më të dendur të sferave. Kjo radhitje e rregullt e përsërit vetvete në të gjithë kristalin. Si rezultat, metalet kanë një strukturë metalike shtresore. Kristalet e metaleve janë shumë të vogla dhe metalet janë të ndërtuara nga shumë kristale të tilla të paketuara së bashku. Ato mund të shikohen nën mikroskop si kokra të ndara nga kufijtë që shënojnë skajet e kristaleve individuale.